këqyre, qoftë kush qoftë, edhe hoqë nëse është ai. Edhe nëse është pa marrë parasysh akademik, rase me printe vetë kalon keq, me vllahën, me motën, nuk shkën, nuk enet. Të thëmë, të benu Israel të ka ndodhë njerë një sen interesant, ka qeni njeri që është falë shumë, edhe i ka urdhru të tjertë mu falë, me baj badet. Kur ka vdek, qatë ditë që ka vdek, të nesër mene kanë pa në andër krejt gjemat i gjamis. Dhe kanë pa që ju ka shkatru ftyra ti, është djek, po i thujnë, shka ka ndodhë me ty kështu, thëtë e kanë pas një motër. A më thëtë ti ke qena që na ke urdhru neve për të mirë, ke full, bëni kështu, bëni kështu, bëni kështu, edhe ti në këtë gjendje ke ardhë. Thëtë e kanë pasët një motër që më kalon baba dhe nana, kanë vdek baba dhe nana dhe më kalon motën pa martu. Dhe unë ja kom këthy shpinën, ose që thëtë popli jëmë leqit, s'kom full me ta, s'kom i, s'kom dal. 40 vite dhe resane kom vdek. Dhe Zotë Gjeleshanu, kur kom vdeku në qatë dit, mi ka qitë këtë ato të mira që kom banë këtë anë. Dhe që jëmë leqit me motën që kom banë zëllëm këtë anë, krejtë kemi ka rëzu këtë tjerat. Edhe namazin, edhe agjerimin, edhe haqin, edhe sadakën, edhe zeqatin, edhe veprat e mira, krejtë mi ka rëzu kush lidhjen që se ka pas me motërën e vetë. Andaj shkam të regon ti mu, rase nuk jemi printetu me vlantën, me nanën, me motërën, vjenu më të regon fe, vjenu më të regon ligjerata, vjenu më agjeron, vjenu gjamija të këshri pofane me regula, jo, namaz zëtë njëherë shko përmirësoj familjen tane, raportin me familjen tane, ma ndoj hadin gjami, kështu të tjetë njëri ju. Por, nga njëherë të këne e bajmë që fejnë vetëm kështu, nuk ka feja islame ashtu, feja islame është e gjanë, feja islame shumë e madhe, dhe nuk pranën kjo feja, veç njërës të mdhaj. Kush është njëri madhe? Qaj që cili baba dhe nana e bojnë halal. Qaj cili me baba dhe me nana dhe me familje kalen, kjo burri madhe. Kjo njëri me të vërtet, edhe të Zoti madhe, po edhe të rëpt e Allahin dhul gjelat, të nënë tukë, është i madhe.